Po ku e pute? A, në faqja, ku e pute? Gjishtë atë konve. Mamma mia, bonjour ka më shruja. Bonjour besat. Falim dirit shumë për çokoladën. Me qësë zame. Shumë edhe falim dirit sa bukure ke shkrujt, sa mire ke shkrujt edhe mirë donit, kom jalon të kompjuteri vetë. A u, po super. Shumë gjithë. Kur u konë hera e parë për ty, për? O mirë, do në është i qëmendu, këtë që të ushkit, që atë kam të zanë. Këto janë po. Hajde, ndërruaj. Hajde, vizi. Po mbje marë pak, do një më shatë dëniqë. Së jam këto, ne. Ti mos nga të rego për marë, ti të rego nga kur u konë hera e parë. Në ashtë ta, su konë marë. Në ashtë e kater të njëmë konë 7 vjetë. Aha. 7 vjeqarë. E që ma që e më kësha posë me të regu në 2000 të më putin e fort. Hajde. Në klasë 8 dhe vitin, putin e fort ma shkolle. Kërë se arroj? U ka shumë e bukur. Ma shumë jëmë s'ku qënë në teja. E, veç pak ti në ka në klasë 8, apo? Klasë 8, po, putin e fort. Në klasë 8, putin e fort. Po. E, a të dokë interesën? Shome, e tani u s'ku qa. Në zdi që fa në djenje, zdi me përshkru. Po ku e pute? A, në faqja, ku e pute? Gjishtë atë konve! Buzë pra! Po t'i qyshë në klasë 8 shumë i vogël! Po vogël, po që kjo shërën e pas ka pas qysh kur u konë fëmi? E ta është pute? A ti se këmë po, se këmë qyshë serialin në zhaten, klonin. E, klonin. E, pute a fundit, kur u konë pute a fundit? Ja ka mërë mendja që është Lukasi. Mujnë të turë. Mujnë të tore fundit? Po. A je kush të kje fundit a jo? Ja, me këto e më relaksuaj, këmë shrujtë zumë maksimum. Këmë shrujtë zumë maksimum. E me këto e kisa si komës. Oh. Inë detoje, që këtë nalja. Fajmë derit shumë. Ati ti, ju tu shumë. Ale, qau. Qau, falim derit shumë, tong. Ale, kene me nga të regu se kur u konë hera parë, e për çka hera parë, vendos një ju, se qa bëdoni me ndome neve. Mund është me të regu kur kjo angër heps për i të parë, për shembol. A bërën, herën e parë, mundin me vendos jush ka me nga të regu, po e rëndësish me arë që me nga të regu hera e parë. Menuna dhe une që me të regu. Ani, okej, okay, që a mu i dhe une me të regu? Po, mërën, hajde, të regon atje. Hera e me parë, u konë qërshor të vitit 2004. O, sa e re. Kom qenë 14 vjeqare. Okej. Okay. Tu i bo 15, po mdokët, 14, qështo. Ta më qajo moshak u është tam sa ne jasë kënej, si te vetë janë qef, pa? Edhe për herë të parë, kure kom bo qa tenë, kom hi live. Nuk u kone inqizume. Kjush, tu e bo qa tenë i hi live a qka? O kone hera e parë, kure kom ajt emisionin tem të parë në jetën time. 2004, në qërëshor, 14 vjeqare. Kështu që, yes.